Do të godas jashtu apo do godas jo, mësusin? Jo, të mësusin jo. Se... Okej, okay, se duat nalim pak me Teodorin. Ma ke ndërprer pranverën dy herë, avokat. Po, Teodor, doja të kuptoja pak. Kemi do të një pasqyrim çfarë kanë postuar djemt në rrjetet sociale dhe ndërkohë nga ana tjetër, dhe një detaj tjetër që është ndoshta i rëndësishëm. Flasim për një zonë ku duat të kuptoj, familjarët janë njohur me njëri tjetrin nga pra familjarët e të miturve, mund të kemi një rrezik gjakmarrje në të ardhmen? Flar, mund të them që zona, si që thash pak më parë, është një zonë e cila zakonisht nuk është e frekuentuar në pjesën e dytë ditës, vetëm deri në orën 17 apo në orën 18 është zona industriale e qytetit Shkodrës, ku pas saj ore aty në fakt është errësirë edhe stacioni i autobusit është ku është gjetur fatkeqësisht viktima 15 vjeçari i ulur. Është një zonë e cila nuk frekuentohet as pak. Dhe ajo që vlen theksohet dhe që mund ta themi që dyshohet me forcë nga policia është fakti që më shumë gjanë si një zonë e cila është lajnë për të takuar, për të sqaruar për diçka, se sa për që një zonë e cila t'jen takuar në mënyrë rastësore. Gjithashtu, dëgjova pak më parë në studio që po flitit diçka familja, po i vendosi faji familjes, shkollës, po në fakt besoj që në të ngjarje kemi gjithë nga pak faj, duke marrë parasysh për dëshmërinë tonë, TikTok-u, Instagrami dhe rrjetet sociale kanë marrë atë pjesën më të madhe ditës tonë dhe më lejo të them që modelet të cilat edhe nga një herë edhe ne tentojmë djegun janë pikërisht nga këto rrjete sociale dhe nëse ne kemi një logjik shëndosht dhe nuk marrim ato modelet e këqia, çfarë modelesh mund të marrin ato fëmijë të cilën logjikën, arsyetimi tyre ende nuk është pjekur në nivelin e duhur dhe të mos ja lëmë fajin familjes as shkollës. Kemi gjithë nga pak faj, le të themi. E kuptoj. Apo... Në këtë rast, po, do një replik avokati Teodor me ty. Për të kuptuar pak edhe fajin tënd. Jo, nuk është faji gazetar, po thjesht është puna, jo, unë dua të them që me që jemi në kuadër opinionesh flas. Po, nuk mund të themi që gjithë Shqipëria janë kriminale edhe gjithë shqiptarët janë kriminal. Jo. Po ne duhet të themi që për rastin konkret, familja dhe shkolla kanë përgjegjësi dhe nuk mund të kem unë përgjegjësi në këtë studio zonja dhe Flori këtu në këtë momente. As ti atje si gazetar. Ne s'mbajmë përgjegjësi për të tjerët. Ne thjesht në pjesën më të përgjithshme, japim opinionin tonë për të ndërgjegjësuar njerëzit. Por kryefajtor për mendimin tim është familja dhe shkolla, aty ku ai fëmijë ka bë mësimin. Ma jep një audio të Teodorit, lutem, në studio se i bëri një pyetje avokatit. Thotë, e ndjen pjesë të veten, e ndjen pjesë të shoqërisë, thotë Teodori, apo jo? Po, jam pjesë të shoqërisë. Po, unë nuk jam bashkëfajtor pse ai ka bërë këtë krim. Unë nuk jam bashkëfajtor. A keni jo, nuk jam bashkëfajtor. Me shumë po shkolla atje dhe familje për ty. Po. Regjia, të lutem, audion e Teodorit në studio se nuk e dëgjon avokati. Po. Po, Teodor.